Dhe prej 1063 regjistrave, vetëm 152 regjistra të pasurive të paluajtshme janë në gjendje të mirë, pra të paprekur. Të gjithë të tjerët që i bie rreth 900, jo rreth, por fikse 908 regjistra, paraqesin prekje dhe ndryshime brenda tyre. E kujt është përgjegjësia për këtë situatë? Nga një anë, do thoja që, por kjo duket pak si fjalë e madhe, e gjithë neve. E kujdo që ka punuar në ato në këto 32 vjet në këto zyra. Një përmend problematika që ka kadastrat Durrësit, si do të zgjidhen për të mos rënë në kurisë të qytetarëve, pasi ata janë ata të cilët dëmtohen akoma më shumë. Në kurisë të qytetarëve dhe të nervave të tyre do vazhdojnë të bien, sepse kjo është realiteti.